11. Ministrja e jashtme Donika Gërvalla i ka drejtuar një letër presidentit të Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës Teodora Pullos, në të cilën ka thënë se qeveria Kosovës është duke përgatitur një draft për krijimin e një mekanizmi për vetë menaxhim, koordinim dhe bashkëpunim të komunave me shumicë serbe në Kosovë. Letra përmban zotimin që qeveria Kosovës do të përgatisë një draft për krijimin e një mekanizmi për vetë menaxhim, koordinim dhe bashkëpunim të komunave me shumicë serbe në Kosovë, i cili përmbush detyrimet e trashëguara ndërkombëtare të Kosovës, plotëson nevojat të qytetarëve të komunitetit serb të Kosovës, por njëkësisht respekton në tërsi dhe në secilin detaj të tij kushtetutën dhe të gjitha ligjet e Kosovës, si dhe njëkësisht edhe parimet e Këshillit të Evropës, ka shkruar Gërvalla. Si pas sa, një draft i tillë i shërben në njërën anë synimit të qeverisë për të integruar komunitetet jo shumicë dhe zbatimit të ligjeve të Republikës së Kosovës në të gjitha komunat.